Ej, more Zot, ishalla ja shohim hajrin kësaj toke. Vallaj, po më doket më duhet me shku unë te toka, se nuk pja kom besën atij djali. More, a merrni vesh ju a jo? Çka ke lypë si hin n'tokë t'huj? Kur të bëhet një dakik, du me s'pa që i ke mbledh shaklat e e bajt prej këtuhit. Kadale, o Sadri, kadale, a je lodhë? More e m'lodhë, unë as jom lodhë nuk o punë për ty hiç. Merri çaklat tua e zhelet që i ki veshun e baje prej këtuhit, që ka s'ki myhlet? O burrë, qit tokë e kem ble na, bile me kqyrë hollë e hollë, ti na ki borxh se i ki ra babës bash për qit tokë. I kom ra e i bija pet, bile mos më zgat shumë muhabet, po hec, hec, hec baju, hec, dej te pi që të dohën, që s'më del pjore, ndryshe merret vesh. O burrë, unë prej toke teme nuk dal. Del ti del edhe fort. Ec baju. Ec baju, ti po të më tut mua. Qenë bre. He, Sadri zeza, po që na paske morë në qafë, neve edhe vetën. Haj, more bir, po, qysh me bo për këtë zez ditë? Po s'pata çare o babë, deshti me, me mytë me hu. Ama atal ti. Ec, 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 ik, unë e kum bo, unë e kum bro, ti je në bjeshkë, s'di në gjo, hajde. Ik, ik, shko bjeshkë, hin qaty malit përpjetë, hajde. Sadri? Oh. Kush e boni këto? Oh, Riza. Ku është Sadri? Oh, oh, djali, i Mehmetit bre. O, mule, o, mos e zhari të gjallë jam i mu bre. Oh, oh. E hoqa, tash ti e ki renin. Valla mu s'po m'luhet me gurë, a t'shkojmë te unë e lujna me llastik. Që për vetë gjyshit. O gjysh! A bën me shku me çikën e bacit Binak te shpia atyne me lujt? Jo gjysh nuk bën, rri në shpi. Le bre baci Ali, hajt se kur të kryna lojën e bijën apet deri te shpia. Jo bac jo, rrini te shpia. Se e njeva një krizë me heqë mirë s'mu dok. Ani gjysh, ani, a vunohesh? Jo jo s'vunohna. Ani pra, a pe lujmë një lojë tjetër? Jo valla, po shkojnë te shpia se bahen marak. E ti kur të mundesh hajde lujna. He, u më zë më keq, bre. Kishe mora tokë, m'ja pa hajrin, e ja pava sherrin. Po qështu e ka toka me fjalë? Tash edhe në gjak e nezë. Ah. Të nga tjeta, Binak? Të nga tale. Qysh je, a je mirë? Mirë. A po më në din, ka je tu shku kështu? Që besa, pak para do dakika kur si ti një allti, e hiç krisme mirë s'më dok. Dola, thash mos po marrë vesh naj sen. Krismen e kom ni edhe une, se kesh të jarë në katun. Po as unë s'mujta me ditë se për shka ke. M'u dok se prej qatje tjetër. Ishalla s'o ko gjo me zarar. Ishalla. Eca unë me ditë mirë. Hajt ditën e mirë. Erdh gjyshi. A u lodhe gjysh? Jo bre s'u lodha, po u bo e zezë dita bre, po hajde hini në shpi. Ec se mos delni, as në oborr mo mos delni, hiq. Hajde. Se gjysh çka u bo, edhe baba ku është, a vjen tash? Baba shkoi në bjeshkë. E qysh shkoi në bjeshkë pa marrë çantën e pa u pa me neve, edhe nana bukën ja ka bo gati për rrugë. O, le bukën bre bi, hajde se ju kallzoj ma vonë, hajde, hini mrena, hini. Qyre, qyre. Bab? Pse more u ktheve? Pa të thash shko në bjeshkë. Po s'mujta me shku bab në bjeshkë. S'mujta me ju lanë vetë. Tash këtu mundet me ndodhë gjithçka. Ah, more djalë, po taksirat madh patëm ditë sodit. Pa hajde koft tash, bo kjo, s'mo e gjmojnë. Hajde, ec hi mrena. Ec. Ec. Çka ke se e krizë bre djalë i mirë? Sadrin e kanë gjujtë me vra. Sadrin? A kanë vra, a? Janë munu me vra, po ka dasht Zoti e ka pshtu. Njeri t'mirë i nimon Zoti, Ali. Kurrë keq kërkujt s'i ka bo. E ata m'u çu me gjujtë alti Sadrin, bre fara e hupt. Ata? Kush ata shkita? Po çfarë shkive bre? Ata e mazisë së shkit. Djali i Mehmetit e ka gju me vra. Keq ka me dalë hesapi, qështu po të thom. Ika unë te shpi po e marr kalin e po e çojmë Sadrin te shpia. A në një shko, se dhe nesa. Boll keq po ka konë more babë. Ai keq boll bre bi. Po çka me bo, bo tash. Ti o njeri a s'pate ka me ja majtë se punë këtë puna? S'pata de s'pata. Me qef as unë s'e kum bo. O Mehmet! O Mehmet o! A thu kush është more? Ali, a je vetëm, a mos është kush me ty? Vetëm je vetëm. Hajde, Ali. E shka ish bo ashtu e mos e më kes? Paj taksiratit s'i dihet, Ali. Him në fjalë me Sadrin, u ngatrrum, ai shtyje, unë shtyje, dikur edhe më ra. Ai bësa më ka para hu, ma ka dit atë të toka, po Se pata bo t'madhe, e sot që besa s'un e durova. Ja ngreha gishtin se u bo boll kjo punë. Ja. Metushi më tha djali yt e ka gjujt. Kush more? Ja mër çfarë djali, djali është në bjeshkë. Ju ka përga, se djali s'ka as dorë në këtë punë bile. Po vëlla, edhe shkoj me marrë kalin në shpi, me çu Sadrin te shpia, se Sadria ish varru. Sadria gjallë ish? Po a? Shka i ki punët me hash, a ki mill? Paj po, po, është ndonjëherë. Shka të bo lazëm t'i bi, mos hek keq. Ani more të rritë nera. Edhe Mehmet, mshelu. Se je në gjak, Sadria o burrë i keq, ka moshë shumë. Ka farefis gjonë, shka s'o në gjendje me bo. Mos dil. Si erdhe pak mrena? Veç erdha për qitë punë me këqyrë, e e valla. Vlla marë bre Ali e kofsh faqebardhë. Sadri, varra nuk ka ka fort keq. Plumi nuk ka bo shumë dëm. Pa thonë Zoti nuk bëhet kurgjë. Njerin e mirë edhe Zoti e run. O basha Zotin. Mër dashamirë. Qeto vjet ymër i bona. Kurr kuj keq bon s'i kom. Veç nimo atje, e nimo atje, e këta, këta m'u çu, e me qitë alltin mu, pasha të madhin Zot, besën p'ja vdho. Veç sa të shtrëngona pak, Se mullakun kanë ma pa, kurrë për dynja nuk kanë me pshtu ata pa meje. Sadri, mos u ça do dit, mos e muno veten. Qeshta me lenë po të epi me ly varrën dy herë në dite, natje edhe në pramje. Epja Metushit, epja se ai më rrin gati, unë e harroj. Ty Zoti të rujt, Dashamir. Afro pak, afro. Po e një pash. Faleminderit. E ma ba hallall. Hallall të koftë. Nëse ki nevojë për naj gjo, veç më çon fjalë, unë e vej menjëherë. Hiç nuk pritoj. O ty Zoti të pështoftë. Metush. Përcille këtë burrë deri te dera e oborrit. Ditën e mirë. Hajde ulla mor të koftë. A pe sheh, Rizë, mirë koka puna. Që besa mor Binak, Pranverë e ligë ka marrë sivjet, lagështi e madhe, as me livru s'u bon. Prej që jom le, kurrë s'e maj men mot ma të ligë. Të nga tjeta burra. Të nga të mira. Po më dokesh jabanxhi, të kajt pa të më burrë. Po, po, jabanxhi jam. Besa edhe kogja larg e kam shpinë. E çka të qiti puna këne në katunin tonë? Keshte një farë Sadri ashtu në katun. Para 3-4 ditë e kish pas një taksirat madh, e kish kap plumi, e kesh ja këqyra varrën, se me zanat, jam një farë gjysë doktori. A në është ma mirë Sadria? Po, po, ma mirë është. Ka dashtë Zoti e ka pshtu. Besa nuk shkon shumë gati çohet në kom veta jesë. A po ulesh dhe zë në duhan? Të rrit njera burra, nuk e pi duhanin hiq. E po eci se besa kogja larg kam me shku. Ja paça lon ditën e mirë burra. Ditën e mirë e rruga marë të koftë. Sha Zotë më rale, atë njerin e keq as dreqi s'e han. Prite tash Sadrin, 100.000 telashe ka me na nxjerr. Mërë ma shumë po më dhimet Mehmeti se vallaj burrë i urtë e i mirë është. E keqja e kërkuna kurrë s'u kanë. Edhe kogja i hjekun besa. Taman sa e nisi me qitë punë n'terezi, që ku e ka nxjerr kjo telashe tash me, me, me Sadrin. Që besa mor Binak, mu ka mush menja me shku vetë deri te Sadria. E me ia lidhë kryt kësaj pune. More Ale, Sadria është burrë i ligë, ai pikë burrnie s'ka. Me shku shko, se kurgjë të keqe s'ka, veç ka bën mirë. Se edhe në po heci, po pres me marrë një mik e qëlloj te shpia. Hajde po çohem. Hajde baba, po vjen hej kafshatë bukë edhe ti. Hiç s'po më hahet bre bi. Hiç. Edhe ashtu s'jam qaq unt, po a thu me harq qysh i kem punët baba, a ka mill, a ka sene a? Pa i osht, osht edhe pak. Haj ma rrallë na bon ma gat. Jo, jo. Dal une, nuk ju lo pa bukë. Ha bukë qaty Allahile, çfarë dalmi ti? Dal për dal dal une. Gjysh, a muj me ardhë edhe unë me ty, se jom mërzit qëtu në shpi pa dalë. Jo bre gjysh, ju rrini mrena, nuk bon me dal as ti as vllau yt. Po na jem fëmijë bre gjysh, s'kem ba kurgjo, s'kem faj na për këtë punë, nuk na nguc kërkush neve. He moj bijë, je e vogël ti nuk din qysh shkojnë këto punë, Sadria është njeri i keq, ai nuk kqyr a është fëmijë a është i madh a, po njëherë rrini ju mrena, e ishalla do Zoti nuk ngat shumë kjo punë. Sadria i sot ma i fort. Edhe bukë kogja mirë ka hongër. Po mërë, Sadria është i fort. Nuk dorëzohet kollaj, jo. A je lodhë, babë? Jo, jo, qika jeme. Ta pruna bukën po e vonum pak. Nuk o gajle, hiç s'ka gajle. A pe han qitash a ta lo dikun qëtu? Le qatje se ha ma vonë une. E, ai vllau yt, ku met? Me të ju qitë lopve. Ani mirë, boll. Shumë mirë. Ani çika jeme, shko ti te shpia, se unë kam edhe pak punë, e vi ma vonë. Ani se po shkoj. Hajde. E, edhe kjo tokë, koxha hyzmetin pe lyp. Me ju ardhë rreth tana punëve, duhet me pas shumë mashkuj. E unë veç me një djalë, s'po di ku m'ja nis mas pari. Po, ishalla nima e Zotit. O, Sadriu! A thu Riz, kush o ka thirrë, bre? Valla nuk di veç me tushi jashtë është. Çka po të vin Sadria? A ka bykë në shpia, do një musafir? Musafir? Ti e din e jem shpi me zo. Derën çelë gjithmonë e kem pas. Hajde. Hajde mrena. E kësaj do, Sadri? Kësaj dhe jam, kësaj dhe. Hungju, hungju Ali. Si po mbeta e kësaj dhe, ku kom me konën për të shpisë teme? Sadria, je ma mirë. Ma mirë jam, ma mirë, ma qysh jam ma mirë, i fort jam unë. Shyqyr si ke pshtu. Shyqyr bofsh. Çka je dol, Ali? A je ngushtu naj sen, a ki nevoja, je bo miftash naj sen, se ti badihava s'un vjen mu këtu? Jo, unë nuk jam ngushtu kurgjo, po erdha me të pa çka i ki hallet qysh je, edhe erdha me këqyr çka do me bo me Mehmetin, se njeri o met shel. Çka Mehmetin? Ura do me dho besë, do me ja fala. As nuk ja fali, as nuk i dho besë. Ata më kanë gju, Mehmeti me gjithë djalë. Ata më kanë vra, po i madhi Zot m'ka pshtu. A Mehmeti t'paska çu a? He, more Ali, more Ali. Vonë i paska dalë gjumi Mehmetit. Tash o vonë. Sadri, ti i ki borxh Mehmetit. Ja ke rreh fëmijën n'arë, ja ke rreh Mehmetin n'tokë të vet. Ai s'ka lyp kurgjo ty. Çka ka pas me m'lyp Ali? S'o kon i zoti, s'o kon i zoti se unë s'të shpitem jem kon. Pa sa gja puna e tyne, hiq më tyne edhe le. Qyre që po t'thom, ata hak më kanë. Varrën borxh ma kanë. Edhe qaj binoku, qaj binoku krejt sherret i ka. Pasha të madhin Zot, nuk ka me pshtu bash kollaj ai. Be po të bëj. Se ai u çu ja priti tokën Mehmetit. E i thojsha, mos ja shit, edhe atij Mehmetit, mos mu rras n'tokë se toka është e jemje, po e për kapus të madh. Kishte po hi une, e tash, tash kimi janë i krizmen. Qështu. Edhe ti, Mos pa qëtë punë, apo din? Për qëtë punë, kurrë n'dynja të borën, konak mos ma mësy mo. Unë tjetër punë s'kom, e bofsh ditën e mirë. Udha marë të koftë Ali e ec udha marë. Përcille, përcille këto. He mare, e mare Riz. Këta si binoku, si Alia, një sahan hanë me Mehmetin. Dilexhi, që kështu janë, përzim në veti. Këta kujtojnë si kalojnë që kaq kollaja, o pasha të madhin Zot ja, be po të bëj, kimi janë i krizmën aty kësmet. He, ça po më kqyr? Kurgjo s'po të kqyri? Pse? Çka u bo? Hajde atë, ma mirë e ki. Het! E taksiratit që ishit jo. Hiç s'po di qysh m'ja bo kësaj pune. Qare s'është pa e çu dikon deri te Sadria, edhe s'po di kon se. Hiç kërkun mos ja ço bab. Le del, le qet pushkë. Na veç një varrë borxh ja kem, kurgjo ma shumë. He mor djali jem, pa i kujt kërset pushka s'dihet çka bohet aty, a varr, a vrasja. Po jem kujtu, u konë mirë ti me marrë grun e thmin, e me shku me nejt te miqtë tu deri sa të ndreqet kjo punë. E unë me nejt këtu, me gjetë dikon me çu te Sadria, edhe m'i bo rixha me na falë qët varr. Qe besa, bab, unë prej këtu s'dal. Fëmijët që dojnë me shku te dajtë le të shkojnë, ama unë du me nejt n'shpi. As na nuk shkojmë kërkun gjosh, nuk ju lamë vetë juve. Ali! O Ali! Hajde baca Binak. A është Alia në shpi? Po, që po ta thras. Hajde. Hajde Binak! A je si Ali? A je mrana? Ja të rritë nera, jam i pangashëm, hajde po ulemi qëtu. Hajde. Ma i një shyshinje? Mirë, Ali, mirë jem, rahat jena njerë. Anë zotë. Po jo, a jeni mirë rahat. Mirë jem, shnosh jem. Ali, mora vesh që je konë te Sadria, qysh t'priti, a tha naj sen? Po vëlla jem konë Binak, hiç mirë s'më ka prit. Sadria si Sadria, as s'më dha besë, as kurrfarë xhevapi s'më dha. Mehmeti tha ka derdh gjak, tha dhe gjak ka me pas, edhe për këtë punë tha mos u hajde tha mo kurrë. Qe besa e kom ditë, se Sadria është burrë i ligë. Shë Zot mor Binak, edhe ty ta la do faj, tha ja ka shit tokën Mehmetit. Ali, toka u kanë e jemja, unë kërkuna nuk i kom faj. Sadria mundet me folë çka don, po unë nuk e kam nijet m'u marrë me ta. E kam të hartë qëtu me veti, e du me shku m'ja çu Mehmetit. Ani Binak, mos i s'po hin mrena çoje menjëherë, se Mehmeti ka lazëm për hartë, se o mshel njeri. Qashtu është, qashtu. Hajde, ditën e mirë. Hajde, rruga mbarë. Po po shkon mas rojës, bre. E dalë me lypa? Kqyre ti djalë. Mu hala zoti s'ma ka pru për me dalë me lyp. Edhe ma ti mirë fjalët, se ka që aron jetë i folë. Kadale Binak mos u nxej. Qysh mos më nxej Rizë? A pe nin? Unë si si s'jam sikur jo. Po do burrni e kam. Me këtë rast që kjem dalë për me lyp unë. Po e kam të hartë, edhe jam tu ja çu Mehmetit. Ha bre, hartë Mehmetit, a? E, zotit marrot, bre, po qysh, qysh një metin e, qysh një metit mirë është kënë, bre. Ec rrugës tone, ec rrugës tone, mos lyp taksirat, ec, ec, ec. E, zoti di çka bën me juve, ha? Mehmet! Mehmet! Hajde byrë, Binak. Diçka s'po m'dokesh mirë. Ku m'u dok mirë, more Mehmet? E mora do harq, edhe u nisa me ardh te ti. E rrugës u zateta me ata mashqit e Sadrisë. Prej dorës ma morën strajcën edhe para syve të mi qato për qato e shkelen. Ane? Krejt çka pata ma prishën. E qe bre Mehmet, erdha dur thatë. Po ti qysh je? Paj... A po mund mahesh? Po duhet mu majtë. Besa kundrej pune apet nam po m'doket vetja. Hajde him mrena. Bojmë llafe, kqyrim edhe me gjetë dikon me çu deri te Sadria për qëtë punë. Mehmet, ty t'u rrit nera, mrena nuk po hi, se ashtu kështu, ju e kini gajle të juve. Po me i dare qysh je bre Mehmet, a ki mill bre burrë? Pa i po, po, është ndonjëherë. Kqyrim, ishalla e bo zoti mirë e bojmë i darë, dëshysh. Mehmet, Alia o konë te Sadria për me folë për punë t'juve. E Sadria s'e ka prit mirë. S'ka pranu as mu pajtu me ty, e as me të dhonë besë. Bre Mehmet jom ra n'hall t'madh. Nuk po muj me ditë ku me gjetë një burrë të mirë, një burrë të meçëm e që i shkon fjala te Sadria. Edhe hile, a mos e njen najkon? Që besa është njoni që atje një tri katune ma anej. Vesel e ka emnin. Vesel Mala i thojnë. Edhe qysh e kam me të nime, kogja shumë nga tresa e gja që ka pajtu. Mirë Mehmet. Unë kam me marrë Alin me veti, e pa shku te qaj Veseli s'kam me lanë. E për harq, mos u bë marak, se kena met naj gati. Unë e po heci tash, ditën e mirë e bësh, e me emën të Zotit ka mu bo mirë, mos u kasaveto hiq. Nera të rritë për binak e kofsh faqebardhë. Hajde ditën e mirë. Lla mor. Allah hila mujt. Erdhëm kadale, rrugë e lartë i shku e bukur shumë jena lodhë. Ani, ani Rizë tashti, pushani, pushani, hiç s'ka kurrfarë telashe. Ku mor? Qysh je ti? Mirë. Eu që paska marrë molli, me të pa bre ku mor, po se s'po më i levriti se, e bre ku mor. Sadri, ky është burrë i mirë, krejt gjuhën tonë pe dike. A, shqip, krejt di une. Po, po, këta të tonë dinë shqip. Me babe, me babgjyshe, me krejt i laki që kanë, dhe shqip kanë folë të na herët. Kumar, nona qysh është? Nona mirë, plakë pak po e fort. Po, po, e fort të kone, e tana herë të kone e fort. Qyre, të kom thirrë me ma kry një punë. Me dal, kumar, e me ma gjujt me vra, një farë binakun. N'daç vraje krejt, n'daç varro, qysh t'kish qef. Po unë s'e njoh binakun. A, qyre ku ki Metushin? Ai del e të kallzon krejt kush o binaku, kush është ai tjetri krejt. Masanej, masi të krysh punën me binakun, me dal me vra Mehmetin ose djalin e tina. Se ata më kanë borxh mu, ata më kanë më kanë gju, qyre ça më kanë bo. E m'ja fol, hiç nuk bon kumar. Po s'e kam marrë pushkën me vete unë. Haj kumar, a për pushkë ki a? Po ti e di çfarë kumar e ki? Një mom që të rizë bre pak. Qyre kumar pushkën? Qe pushkën? Edhe sonte, pushoni edhe pak, që tash më ju thonë me na e bo do buk. Ham buk, dredhe me pi me raki. Ki mu knaq, e nesër kismet prej zoti, me dal e m'ja kallzu këto vene. Kush o binoku, ku e ka shpinë Mehmeti, a u morën vesh? Po. E pra, që tash ti kur doni, po pushojmë ose po hajmë buk. Tash Vesel, pe din qysh është puna. Po të bajmë rixha me maru qëtë punë. Mehmeti me krejt robt e shpisë u mshel. Tjetrën anë Sadria nuk po don as mu maru me të e as mi dhanë besë. Hatri qatyne fmive e hatri zotit Vesel amani të koftë bën diçka. Po, e mora vesh këtë punë. Une shpejt kom me shku te Sadria. Po, para se me shku te ai, duhet me shku te Mehmeti me kthjellu pak se si ka ndodhë kjo ngjarje. E, masanej, mrena tri ditëve, shkoj te Sadria, e kom me bo çmos me rregullu këtë punë. Hajde me ditë mirë. E mira u gjetë dhe, dhe e maru koftë. Ditën e mirë. Që këqyre mirë, që kjo është binaku. Këqyre mos e harro. Po. Tash po shkojmë te shpia Mehmeti, nuk e ka larg prej këtu. Hajde. Qe shpia Mehmetit. Me mujt me qitë diqysh terezinë, njonin prej tyne me gjithqysh me vra. Po. Hajde ikim se po na sheh kush. Mehmet, ditën e mirë e bashkë. A unë me qetru kismet te Sadria ku me shkua. E kom ymyt te Zoti si ka mu bo mirë kjo punë. Të rritë nera Vesil, e kofsh faqebardhë. Faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Me të mirë jau kthefsha o burra. Po e mira u gjetë. Ua mor. Sadri. Punë të këqija njeri mun i bon kur don, po aferim me bo mirë, e une për këtë punë jam ardhë. Vesel, unë të kallzova edhe ma përpara, nuk e fali, as besë nuk ju dhon. Ata kanë gjujt mu, edhe unë koftë kysmet pi Zoti, kom me gjujt n'ta, e hakun pa e nxjerr nuk e lon. Çka s'di me thonë. Mos u ngut o burrë, se me kqyr hollë hollë edhe ti kishe do faje. Ja kishe rreh fëmijën disa herë, edhe Mehmetit i kishe ra. Ej, asnjë fjalë s'e kish bo, krejt katuni pe dishin, s'ka lyp kurrisen. S'ka pas çka lyp Vesel, nuk guxon as me lyp, se nuk o i zoti, s'i ka senet hiç ai me lyp, ai veç qështu bon telashe, bon potera nëpër katun, nuk kom ça me i boj, qëtu jem kon, kam mujt marrë me lyp, unë prej te shpisë teme s'kom ku shkoj, qekaq, mos më ngrahni manej amon ju koft, edhe pjo tham edhe ty burra. Pa nuk fliten ato fjalë, nuk fliten, se burrat që janë burra, punët e mdha i bon të vogla, e të voglat i hupin krejt. Prit Zot, ti do, ai ta ka një, një varë borxh. Dole me e nxirr atë varë, pushka terezi nuk ka, e vret njerin gjaku t'jet në shpinë. Çka do me bo atëherë? Kurgjë hiç, punë e madhe, unë do me nxjerr. Pshtoft me i varr, jem barabart. Që e ha dreqi e des ai Mehmeti, a djali i tina, punë e madhe, nuk kam ça me i bo. E kanë lyp, qështu kanë me gjetë Vesel. Kqyre, mbledhi mashkujt, e bone hesap mirë këtë punë. E zaviti, a unë mas tri ditëve kom ardhë prapë, e pa i vu kapak kësaj pune s'kom u da pej këtuhit. E ditën e mirë e bofsh. Ditën e mirë. E atë ndërmjet fjale jam, mos harro. Metush. Përcilli Veselin me këtë burdh. Shky Veseli, kogja do fjalë të rona i foli. Mos u merr ti me këtë hesap, unë i di punët e mia. Ja kam maru kolaçin ricë. E dikush koftë kysmet që atë kolaç ka me hongër. Po çohu ti e merru me do punë shpisë. Se pesi o mjetë të nësua më ju pisaj varre, nuk po dia sa ka bo të pra baras në para oras në për kurgjo. Çohu ec, ec. E di zotin hak mos del. O nalu për pira monit koft, ku po shkon, pash rizen e zotit, dhe di zotin hak mos del. Po bob, fëmija po lypin buk, po a ka more ma gazep se me lyp fëmija buk e mos me i dhonë. Kallzam a ka? Ma mër bir mos ma bo këtohen, e boni u zatetën hasëm, dije çka bohet, mos i le fëmin jetim amani t'koft. Ngo njeri babën, mos na le, ku na le neve. Mos me babë, me bo me të vra, mesim edhe pa babë edhe pa babë. Jo, bija jem, as ki me met pa babë, e as ki me met pa bukë. Për çka kini babën ju? Baba e bën çaren. O, nal bre, ku po shkon more Po shkoj edhe unë, s'pe la babën vetë. Nal bre çika jeme ku po shkon, ev taksirati i zi. Po, vallune. Nalu, nalu bir, nalu ev, çka po do mu bo me neve në këtë vend, bre. O, Zot, ruma djalin, ruma këtë dritë syve, ruma për hatër të këtyne fmive. Ah, me det, o me det, bre! Po ku je djali i Mehmetit bre? Ku mor? Çka e pja push? Mos një babën, mos një, ik babi. Mor, çka më pret? Iu ma vran djalin, bre! Heu taksirati zi! Po bira, juve ju gjujtën a? Po, bab, neve na gjujtën. Hajde, hajde, mut në hini mrena, mut në, mos pju vinë mrapa kush. Hajde. Heu djali jem. Heu shyqyr që pështuve, bre. E vra qenin. Jo. Kumar si ku qit diçka pushka. A, bre kumar. Pse bre kumar kështu? Ai, ty atë panë. Jo, unë kesh mshef quba, veç kumarin e kam pa. Nashtë, kumarin edhe kështu kështu s'e njohin. Qyre ça po tham? Ke çka ke. Vorrën borxh ma kanë. Dine, që kaq. O Mehmet! Mehmet! A jeni mirë burra? A jeni mirë o burrë? Po, po mirë. Masi pështoi djali, se asha Zotin e kanë gjujt me vra, po ka dasht i madhi Zot e pështoi. Shyqyr që ka pështu. Shyqyr bofsh more burrë. E hajde një him mrena. Ale, a him një dakik? Hajde ti. Sadri, të kom thonë, si kësaj pune nuk po vjen era mirë. Që besa Vesel, une nuk di çka u bo këtu, as nuk kam hak, as hile. Ata pas kanë bo naj fjala, naj telashe me naj kon, e hallku nuk i durojnë sikur une, jo, tashti e paqin vetën qafë. E me ko kanë pas me bo fjala ata kur janë ngujum. Mezi po hanë bukë, mezi po i bon familjes bukë. E shko veti Vesel ata me kon kanë pas telashe e me kon kanë bo fjalë. Unë nuk di, qysh do si ka ndodhë puna, ata mu varrën borxh ma kanë, që to di me ta thonë, para tonë këtyre burra këto. Ali, a i ke çu fjalë binakut me ardhë te Sadria në udë? Po, i kum çu fjalë, e kogja pritoj me ardhë, tha po vi. Binakut? Qa ka me lyp binaku këtu? Po, hajt masi e keni thirrë ju, me të vjen nashtë. Me tush! Me tush, me tush! Sadri, të kom thonë si, po don me shku fellë kjo punë. Po hajde, t'ja vejmë kapakun kësaj pune të kryjmë me faqet basët. Vesel, une me kry këtë punë njëherë jo. E nxirrni hakun tem, atëherë e krymë qysh doni. Veç pa e nxirr, për dynja të bardhë, nuk e fali, as nuk marona me ta. Qështu? Qe binaku, qitë kumare mos gabo. Ikim, ikim. Sadri! O Sadri! Binak? Hajde Binak? Hajde se po të pret Tota? Tu nga t'jeta burra. Tu nga të me nërë. Binak, ti... A mujte? Binak, a mujt dole? Erdha Vesel, erdha diqysh. Po tu ardhë rrugës, më ka gjujt dikush me m'vra. Le bre Binak, pasha Allahin mos baj hajgare, pa i pasha të madhin Zot, qyre ça po të thom, tu të zanë një konë të na herët. Ti pi hijes tonë e tutesh bre, po le bre burrë, po çfarë gjujtni, o vakt gjuetie, e gjatart, janë dalë me vrarë naj zagara, naj lepra, naj arusha, e bo vaki ju ki përga kujt në lepër, e ka gjujt. Po çfarë gjujti bre, le mos baj hajgare, po leprat i kanë gjujt, se ty jo. Jo, Sadri, jo. Nuk është rend gjuetarve. Se plumi më ka fishllu te komt. Qaj plum u kon për mu. E kush ka mujt me gjujt, o Binak, kun po të kanë zemra? Vesel, unë kërkuna s'i kom bash. Unë po menoj që këtu ka dorë Sadria. Mu po më kanë zemra Sadrin. Çka merr Sadria? Çka ka faj këtu Sadria? Tu nejt n'odë vet, me burra, me moshkuj ti mi e ti Sadria. Ja, ja, mos më kap mu, hiç tu, hak as hile s'kam unë këtu. Sadri, unë për hava s'flas. Ti vetë me gojë tone ke thonë Alis para do dite që demek unë e kom faj pse e kom shit Mehmetit tokën. Edhe ke thonën që s'ka me pështu aj pa telashe. Vesel, unë s'jam i sigurt se kush më ka gjujt. Po fort jam i bindur që qiky ka dorë ato. Unë muj me bo be, që masi ka krisë pushka, me sytë e mi e kom pa dikon tu hi n'shpi t'tina. Mo, Sadri, në pasin hi që ata gjinë në bortonin, sherrit paskar në derë, ja po shojrin. Tu qysh po thot Binaku. Le more Vesel po çka ka ky çka flet, unë nuk di o burrë, pasha të madhin Zot, be p'ju bëj. Ha, si hak as hile s'kam. Qështu? Ti, ti. Kush e gjujti djalin e Mehmetit? E kush më gjujti mu me mra? Po çka di? Ka këtu? Binak, nuk di unë. Mos më gjuj bigari hak. Mos më gjuj, a pe shihni burra, po do ma lon fajin mu. Mu, jo Binak, jo, nuk shitet kjo te une. Edhe këta burra këtu që janë, shport mirën të po. Unë tu nejt këtu, kam dorë. Qysh kam dorë, Binak? Sadri, me sotën dojmë me bo mirë këtë punë. Po shihet se Mehmetin e ka gjujt dikush. Ai po thot si ti e ke gjujt. Binaku po thot si ti ke gisht në gjujtje ka rrugës. E ma mirë është sot me i vu kapak e mos me hinë plesni. Qyre Vesel që po të them. Une minu ka pak kësaj pune, të thashë edhe herë, ka t'jenë një. Bëni çka doni, këta borxh më kanë. Mehmeti, po të më thonë ka borxh. Për punë të Binakut, une nuk kam hak as hile, që ka s'di mu thonë. Me fal, as fali kanë, kush më ka borxh ja po të hajnë, që ka ma shumë mos më grahni burra. Bone hesap mirë këtë punë, se bo me hi n'plesni. Plesnia qet fajtor e qërfat borë të rondë, si ti s'mun e bojsh. Kështu, Sot po japim kapak kësaj pune, mu bo burrë e m'ja fal atë barrë Mehmetit, po edhe Binaku mu bo burrë me fal këtë kabahat këtë gjujtje si e ka bon ty. Vesel, unë hatri i odës bëj gjithçka. Po kallzom ti mu. Kush më garanton që Sadria nuk më nxjerr fesate masanej? E, Binak, unë të garantoj me këtë këta burra që janë këtu, edhe me moshkujt mi, që kushdo si e prish. Ma këtë punë, ka me pas punë me mu. Po, që u bo në burë? Vesel mos më ngos për tëmë se s'muj e bëj. Nuk muj e bëj, s'un e fali. Duhet me falë. S'ka rrugëdalje tjetër. E u bre burra, po për s'ngoshti, po doni me m'shti bre. Qyre, unë e burrni kam, se hanë e dënë i mi konë shpi me zon e shpi me, me burrni të madhe. Krejt, kena hi na ka njoft. Veç, një punë pe du prej teje. Mehmeti, n'dasht mu m'ja falë, mu maru me mu, Në të çohet qatë tokën që ka ble prej Binakut në të me jep mu edhe jemi në rregull nër veti. Jo, Sadri, nuk bon. Jo, nuk bon kjo. Nuk bon, nuk bon. Jo, Ani, Vesel kështu po ja bojmë bro. Për të që sa jam unë në kuft, mos më shtyni se nuk dal. Sa pare ja ka pagu Mehmeti tokën Binakut. Në të mi bo mu dyfish, në të mi kthen, e une pja fali sonte qitu para, para juve. Jo, Sadri, dojmë me bo mirë pa kurrfar kushtit. Ashtu si e kanë bo burrat honedon. Edhe ti, me qëtë dakik mu çu, e me falë qatë varrë Mehmetit. Ani Vesel. A pe zgat qatë dorë? Po, po, pe zgati. Po ta fali ty, pra, hatër yt. Mu çu s'muj me të marrë n'grykë, se jem pak jo, na une. me varë. Arë nëfsh. Falë të kuft. E të rrit nera. Binak, çka po pret ti? Çu, falja, Sadrisë atë kabahat. Burra, ishallah katuni jonë s'ka me pas mo kurrë kësi probleme mes veti. Fmijt tonë u shtofshin, e kurrë mos u ngujofshin nëpër shpia, po u rritshin pa dro e u bafshin dikushi. Sadri, edhe prej meje falë të koftë, edhe juve burra falë ju koftë. Edhe kofsh pa që borë, Bina. Që të dorën. Zoti t'rujt, është pa që borë. Bina që ato kafe të maresës t'i pim e Sadri me më dhanë një mashkull me veti, se du më mja çu qevapin Mehmetit, e pret, e mos bënohen. Riz, kur çohen ta burra, shko ti me ta. Kjo është pa që borë. Zoti ju rujt. O, hajde një byrë, Vesel Mola. Hajde më burrë se ta kem pru një lajm gëzum me kështa burra. A je burrë i fort? Allah razu, Allah je si je. Riz, hajde më në falje atë varrë. Në emën të Sadrisë, e të vllazën Sadrisë, falë të koftë ajo varrë. E u ju rrit nera e zoti u nderoftë. E kofshi faqebardhë. Burra kofshi faqebardhë. Edhe ju e zoti u shpërbleftë. Po më bashkë. O bir! O djalë! O hajde mëre se koka bo puna mirë. Sadria na paska falë qatë varrë. Zoti ju nderoftë burra, kofshi faqebardhë. Edhe ju kofshi faqebardhë. O ju rrit nera kofshi faqebardhë. E o nera ju rrit. Rrit nera. Në të mirë ja u kthefshim ishalla. Nera ju rrit.